të jetosh në avion. Ja kush është kjo aktore e njohur turke. Aktoria e njohur turke Meryem Uzerli duket sikur jeton në një avion. Kjo duket nga fotot e shumta që ajo poston në Instagram, pranë dritares së avionit. Uzerli udhëton shumë shpesh për shkak të punës së saj, por edhe për pushime. Dy janë shtetet ku ajo udhëton më së shumti: Gjermania, aty ku ajo ka familjen e saj, dhe Turqia, ku ajo tashmë ka krijuar dhe zhvilluar karrierën e saj.